lodhen për ta parë nga afër vrapimin e kuajve, garë që pëmbahet për nder të ditës e shlirimit të dragashit. Madje, Mujdin Aslani erdhi nga Gjermania për ta përcjellë këtë ngjarje. Pasioni këtu në Kjalë, unë jam rrit. Jetoj në Gjermani pi 87-s, për pleqët të tonë kanë pas kualë dhe unë i kom marak shumë, i kom 4 kualë. Një kom përpajtan, një kom racë arabe dhe dy kom galopira. Që ky kuali që e ka fitu sot venin e pare ku mble pi Gjermanie, në qytetin e Kelnit në Gjermani, ka pas shumë medaljet fituta dhe në Gjermani, tani ka pas shku në Serbi, edhe atje ka pas në Ungari, tash që një vit është në Kosovë, në Shqipëri kena pas fitore, tash edhe në Kosovë jena kampion. Organizimin nuk është shumë i letë, shkaki kushteve këtu nuk janë të natë fort mira, kena me kohën adin pak probleme, po tash në kohën në momentet e fundit adin e kena pas ushtrimet shumë të mira dhe kena arrit qëllimin dhe kena fitusat karë. Une e sa erë bon garat vi, për Gjermani e lo familjen ta me vi këtu, veç mi pa kualë, së është diçka një emocion i madhë, edhe nuk di tjetër si ta përshkri. Duke qenë larkë shtëpis, a i kuajt i ala adaje së ti në opoj. Po në Gjermani, une nuk kom ko shumë. Nuk kom ko adin, edhe është e vështirë në Gjermani. Se këti bën kohë. Kure ki një biznis të vogëllat math adin, nuk mund është diçka tjetër një sport më lidhë, se ky sport i shumë punë të. Ky sport i e donë adin që ta kualtemi pi 9 mëngjesit, ku të vjen kohë agarimit, pi 9 mëngjesit deri, në 7 ora dojnë mi pastru, mi la, mi au qyrë kont, mi hec, mi shëtit, më da e kena trenerin që del këtu adin nga Rusi, ju shtron, janë shumë dishëm, po thomë, 3 javët e fundit mos guzosh as mi lëndu se në ditën e fundit nuk ka suksese. Po, dikush më dhëtë edhe në Gjermani se këto kanë hargjimet mla, këta është një sanë të luksë, adin. Këta o problemi i majtë, më thash, adin në mënyrë shëndetësore se i kanë hargjimet e shtrejta, këta janë si do fmi. Sot nuk e ka dëshiren me nga, nuk i nget atin. I kanë hargjimet e shtrajta, po marak i bën tonat atin. Po une po dhe i kom që dajen atin, daja jam atin, është që disa vite të unë, një mund është edhe kjo atin marak shumë i klajve, edhe kretë mbi këqyrin e bën kjo atin. Por a i shpreson që një ditë të kthehet, të jetoj në vendlindjen e ti. Ja, unë Kosovën e du, në vegjetoj atje se unë e shdo mu i viktu. Unë e kom firman atje në Gjermani, një firmë vogët, po herë do kur do adin, nuk e besoj gjithë më zanë adin 55-60 që unë veni jam o veni jam. Unë herë do kur do si në qonë në sabak tu e ndi diqysh në rrishësin përëndim. Gara u konë super, publiki u konë shumë i mirë, mikpritja u konë e mirë, qështu e në kushtët të na, ishalla qështu shkonë, me të ardhën ishalla në animojnë edhe pak qeveria, e bona një farë hipodrumi si shtetët tjera, se shqiptarët ju takon me pas një hipodrum, se janë krejtë sportiste. E si po të mirë që ju e... Po mirë, për Kosovë është, edhe pse nuk ka nga ky kali apo din në Prishtinë, në krytë qytetë. Na jena shqiptarë, une e mbaj për Kosovën këtë kalin edhe kom emocione së mujmë me folë. Në këtë manifestim ishte i pranishëm edhe i pari i komunës së Dragashit, Pexhe Gjeladini. Në patronatin e kryetarit e komunës së Dragashit, sot është majtë manifestimi për ndërt e ditës së qlirimit të komunës së Dragashit, do të për ndërt e 15 qershorit. Dhe gjatë kësaj dite kemi pas të aktivitetet. Në radhë të parë në orat 10, kemi pas një manifestim ku të gjithë personat të cilët janë pensionuë, gjatë një viti në organet publike, do të kemi pas një ceremoni të dorëzimit e disa shpërblimet vogla, pas taj në ora 11 kemi pas akademi në Soleme, në salën e kuvendit komunar, kemi vazhdu pas taj me vendosin e kurorave të busti Adem Jasharit, të varezat e dëshmorëve në qytetin e Dragashit, kemi vazhdu pas taj vendosin e kurorave në fshatin Buqe, dhe në fund kemi vendos lule të varri, të përmendorja në dëshmorit Turk, Hysen Kutlu, i cili ka ra dëshmor në vitin 2000, gjatë 2000, apo 99, nuk e di,
menina e mbas luftës duke e mbrojtur paqen në komunën e Dragasht, do të gjatë procesit e çmontimit të minave. Pastaj pas kësaj, ne kemi pas një program të bujshëm dhe begatëshëm artistik, ku kanë marrë pjesë shoqëria kulturore artistike Bresana nga Bresana, pastaj kanë qenë edhe disa këngëtarë të mirë njohur, edhe nga vendi, edhe nga Kosova, nga komuna jonë dhe nga Kosova. Pastaj kemi vazhduar në ora 16 këtu me garën tradicionale të vrapimit të kuajve, garë tradicionale e cila që disa vite me radhë do të organizohet përmder jo vetëm të ditës së shirimit, po dhe ditëve tjera të rëndësishme. Ndryshe fshati Bresani jet për gara me kuaj, tradit kjo që është përcjell ndër breza.